Fakti është që njoftimet nuk ishin bërë plotësisht për njërin nga të pandehurit, kështu që po edhe situata, domethënë, pavarësisht VKM akoma nuk është qartësuar plotësisht se si do të zhvillohen gjykimet. Duke qenë se sot u hap edhe dje në darku vonu komunikua vendimi ekzekutivit për hapjen, por nuk është kjo që, po megjithatë prap do të them që nuk ishin përgatitur gjykata dhe ne që të vazhdonim seancën. Por shkaku ligjor ishte sepse nuk ishte konfirmuar nga Sajmir Tahiri lajmërimi me elektronik. Ne jemi konsistent në kërkimin tonë, ne kërkojmë pafajësi. Pak rëndësi kanë këto anët procedurale dhe nuk do të luajmë me procedurën përkundrazi. Sajmir Tahiri që nga momenti i parë që është vënë përballë njoftimit të akuzës dhe deri sa mbaruam procesin dhe paraqitëm dhe ankimin në apelin në gjykatën e apelit, ka kërkuar në vazhdimësi dhe prerës pafajësi.